Nafta 2200 lek. Domatet kanë vajt 4000 lek. Kafja ka vajt 1000 lek. Rrugët janë plot me makina, trafiku nuk është paksuar, kafenet janë plot, tregjet vazhdojnë të shesin. Tani të flasim pa doreza. Me çfarë mbijeton një familje shqiptare? Na trego Bardezi, qof Gjergji, qof Rezarti. Me çfarë mbijeton? Korrupsion, krim, remitanca, me çfarë mbijeton? Shiko, qeveria shqiptare qeveria, mbijetesa familje shqiptare. Nga kjo ta nis. Shteti shqiptar e ka prodhimin e brendshëm bruto diku te 6 miliard dollar. Mos ka bëj 6 pikë sasashe, 6 miliard dollar. Nga pra zyrtarisht. Pra qeveria shqiptare prodhimi përgjithshëm kjo më fal, buxheti. 6 miliard se ngatron, fal. Buxheti që do të thotë qeveria shqiptare çdo vit jep 6 miliard dollar. Hiç ka fonde nga taksa. I gëmon nga fakirat që punojnë edhe i merr nga taksa. Se njerëzit gëzojnë kur rritet buxheti çdo vit, e ke marrë? Unë çaj. Se është më pak te mua, më shumë te tani, ti si përmarrës do ta dish që 10 lekë në xhepin tënd, ti di më mirë ta përdorësh ka shumë tepër vlerë se sa në xhep të kujt. Është vërtet. Bukur fort. Pra, sa është tarifa e korrupsionit sot në Shqipëri? Pra nga këto 6 miliard këto 6 euro, po të heq një, nuk po ta bëj 30% sa ka vajtur, po të heq një njishe. Është një 1 miliard euro. 1 miliard euro shkojnë. Jo, është korrupsion. Para e zezë, në tenxhere, në jastiqe, në dollate, në gjepat e pamerituar. Tjetër gjë, merit pa merit. Se unë kam edhe pak pikpamje kontroversiale për korrupsionin në Shqipëri, që ndonjëherë është edhe i merituar. Ja 2 milion euro, 1 miliard euro, sipas raporteve ndërkombëtare, të vinë ty nga remitancat. Nga jashtë. Nga jashtë jo remitanca, nga jashtë para krimi, drog. Po nja 2 i kanë këto të remitancave, që të vinë me demek zyrtarisht, që edhe kjo është gjë me gabuar që e ka prishur Shqipërinë për mendimin tim. Sa vjen nga droga, sa? 2 miliard. Sipas raporteve. Dakor? Nga turizmi. 2 i ke nga do të them tjetër gjë. Po. 2 i ke që të vinë nga korrupsioni dhe nga evazioni fiskal. Për shembull, unë nëse do shohësh doganat në Shqipëri, ti ke atë kodin e sa kanë kaluar, ma është 6 miliardë. E kanë kaluar se dikur 10%, 20% ka qenë, tash e kanë çu 40% tarifën këta që japin tendera. Se nëse ka 6 miliardë, takon 1.2 miliardë, jo 2. Po një të mora, nuk flas 2. A një, po the 2 tash japin. Jo, një, i mora me radhë, do të dëgjosh një çik detajet. 2 janë nga evazioni që bëhet lart e poshtë. Evazioni kush e bën? Si? Kush e bën? Të gjithë.